Po, mendoj që projektligjet e natyre vinë në vazhdon e shumë projektligjeve tjera që vazhdimisht janë diskutuar nga shoqëria civile, nga aktorë të ndryshëm të, po themi, tryezave publike, për t'i dhënë gjithmonë dhe më shumë dimension familjes si koncept. Qartë. Por personalisht shikoj, ose në këndvështrimin tim, është duket e bukur kur e thua për t'i dhënë sa më shumë dimension familjes, megjithatë mendoj që është një projekt ligj si shumë të tjera që janë kaluar, të cilat kanë nevojë të përfshihen sa më shumë opinionet e sa më shumë aktorëve. Unë e gjykoj shumë pozitive fakti që qeveria shqiptare ka bërë një dyqes publike edhe me komunitetet fetare, për një arsye shumë të thjeshtë dhe bazike, për faktin që gjithmonë komunitetet fetare janë pak më konservatore në lidhje me familjen. Dhe mendoj që në këtë këndvështrim është një është një element pozitiv. Begjesa është bërë për këtë projekt ligj, për që janë korrekt apo në projekt ligjet e ngjashme të kësaj natyre që janë për familjen. Për këtë projekt ligj, besoj që kjo vjen si, po themi, rezultat i ngritjes së zërit. Okay. Ndjesë, do Linda vetëm të ndërhyjë për diçka. Po, Linda, po. Në fakt, në qofë se lexoni atë deklaratën e KNFSH-s, komunitetet fetare ankohen që nuk janë bërë pjesë e diskutimit publik për këtë ligj. Okej. Okay. Nuk janë ftuar të gjithë aktorët e komunitetit fetar? Nuk janë ftuar. Jo, nuk janë ftuar fare. Jo të gjithë aktorët, po këto aktorë nuk janë ftuar fare. Okej, Elira? Sipas deklaratës së KNFSH-s. Po, po, e kuptoj, e kuptoj. Okej, nuk mund ta kontestoj apo them që po se jo. Unë kam lexuar një artikull jo më gjatë se dje, ku tregoi për një dëgjesë publike në presidencën e vendit. Nëse do të ishte kështu, do të ishte shumë pozitive për t'i përfshirë. Në të kundërt... Okej, çfarë është shqetësuese mendon ti në këtë projekt ligj? Po nga pikpamja e komunitetit fetare, mendoj që ka të bëjë me etikat e konservatore që besimi, po themi, edukon për familjen. Është një projekt ligj i cili duke marrë që nga abortet në moshën 18 vjeçë deri tek nëna surrogato, duket sikur hap, jo sikur, po në fakt hap rrugë ndoshta edhe për evazivitet, abuzim. Të imagjinojmë një 16 vjeçare që merr një vendim për një abort. Gjendja e saj emocionale, e ardhmja e saj edhe shëndetësore do ta theksojnë dhe deri tek fakti që fertilizimi një fëmije në metodën surrogato, çfarë impakti ka apo themi në mënyrë specifike te fëmia, po edhe tek nona që e mbar. Te vajza 16 vjeç thuhet që të kryhet me pëlqimin e prindit ose kujdestarit për të miturat nën 16 vjeç. Pra, kurse te miturat e pamartuara mbi 16 vjeç mund të japin vetë pëlqimin për ndërprerje mbulletare të shtatzanisë. Si u duket kjo pjesë e abortit? Kjo është shtuar, domethënë. Po, unë kam parasysh në aspektin social që në momentin që vjen një projekt ligj, ky projekt ligj gjithmonë vjen i përshtatur me atë çapo ndodh në mënyrë masive në komunitet, në popullat. Për mua është shqetësuese. Po nga ana tjetër, thash, i hap rrugë edhe një sër problemesh biologjike vetë këtyre vajzave, të cilat kanë përshtypjen që mungon shumë ndërgjegjësimi ndoshta edhe mbi dëmet e një supermarketi të natyrës, mbi trupin e tyre.